Besoj se. Po çka ke ti Akil që i prekur, një është i rrezikuar. Ku e ka krevatin? Absolutisht që po. Ndihem shumë i rrezikuar. Po pse ja thu ti këtë tash? Absolutisht që po. Se në qoftë se Jo vetëm unë, tanë e kanë, tanë e kanë, tanë e kanë. Me ty. Fort. Po pyete Tenin. Po ha pra. Unë përmend emrin jot, kë o Ten. O Jo, shqetësohem. Një pyetje më valla. Vetëm të të pyet. O Tenin. Jam të të pyet. O Tenin një pyetje valla, se ndoshta unë jam injorant s'e kuptoj. Kur përmend emrin do, s'ke the, ke menduar se po pështon. Jo, kam menduar se po ashtu kët. Pyeti të tjerët, pyeti të tjerët. Ka edhe gjëra të tjera mbrapa o. Nuk e di unë. Nuk e jo, jo. gjykoj dot ashtu. Bravo, tash kjo është zgjidhje më e duhur. Kështu që tash ty ty të kam marrë mike direkt unë. A di nga pra ty nuk mund ta shqetoj. A di nga ku jena nis ne? Duke qenë se rrini non stop bashkë, po nëpër dhoma e kështu. Unë mendoj që ky është i rrezikuar dhe prandaj unë nuk e patjetër. Po pse s'qenka i rrezikuar, s'ka brinjë. Unë nuk e mendoj që ky është i rrezikuar. Që si më dalë nuk është i rrezikuar. E Sonin, Sonin e ke menu që është e rrezikuar. Jo, ka qenë diçka tjetër. Goca gocës, s'ka lidhje. Jo, ka qenë arsye tjetër që unë më bëri të bëj një zgjedhje të tillë. Nuk po hym në ato gjonat, jo, thjesht intuita jonë, duke qenë se jeni po, përherë si grup, unë s'po them se jeni bo grup. Nëse do ishte, të betohem, nëse do ishte në një nominim që do kishte, ku di unë, katër konkurrentë të fortë, patjetër, domethënë të parë që do i kisha... Po pse mendon se është i po, i fortë? Unë të fortë e quaj. A, pra? Unë e quaj të fortë. Po, ha, pra, kjo do me dalë. Po. Këtë po diskutoshim. Dhe sinqerisht, e kam bërë me shpirt atë zgjedhje që ky është i fortë dhe as nuk e pata merak fare, domethënë.